Aktori i njohur i serialit Çka ka shtëpia, Dardan Gashi, i ftuar në një intervist, ka ndarë me publiku ngjarje që kanë shënuar jetën e tij, e të cilat nuk diheshin më parë. Në një prej datave ishte vizita në vendet e shenjta Mekë dhe Medinë në janar të vitit 2018. Dardanin që këtë udhëtim e ka realizuar me mikun e tij, aktorin Nasser Afuna dhe bashkëshorten, ka pasur një moment interesant që ditën e parë. Për të mos humbur asgjë, abonohu në kanalin 5 minuta Shqip. Ai rrëfeu se i ka humbur gruaja në turmën e qindra mira pelegrinove. Gruaja ime është me mbules, shumë lehtë e identifikoj në Kosovë. Kur jam kthy me i këqyr dhe i kam pa 1 milion gramë shami qysh me gjetë, jemi takuar pastajt në hotel. Ka qenë një eksperiencë shumë e mirë. Njoja e kulturave të reja ka qenë mbreslënëse, u shpreh Gashi.